Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka nisur shpërndarjen e materialeve zgjedhore në të gjitha KZAZ-t për zgjedhjet e 30 qershorit. Materialet janë dërguar edhe në bashkitë problematike edhe pse kryetarët e bashkive janë shprehur kundër dhe kanë paralajmëruar rastgjësimin e tyre. Nga ana tjetër, policia ka marrë masat për ruajtjen e këtyre materialeve dhe në bashkitë problematike ka prezencë të madhe policie. Duket se situata është e tensionuar pas paralajmërimeve të opozitës se nuk do të lejojë shpërndarjen e materialeve në qendrat e votimit. Në Shkodër, policia e shtetit dhe ajo bashkiake janë pozicionuar në godinat e përcaktuara për KZZ. Partia Demokratike në këtë qark publikisht kërkoi lirimin e tyre. Ne e njohim dekretin e presidentit të Republikës, ashtu sikur se dhe Këshilli i Evropës, dhe kërkojmë që të respektohet sitja. Zgjedhje me datë 30 qershor nuk do të ketë. Prandaj bolli zaktuar ndërtesat publike të qytetit tonë. Lironi shkollat, pallatin e sportit dhe çdo ndërtesë tjetër që mbroni me gazin lëvizjes të ministrit Dheshi. Bashkia Shkodrës nga ana tjetër në një reagim të saj thotë se nuk do të funksionojë asnjë ambient i ashtu quajtur nga KQZ si KZZ në territorin e saj. Në asetet pro dhe në menaxhim të bashkisë së Shkodrës me urdhër pune, janë punonjës të administratës vendore që po vjojnë dhe do të vazhdojnë punën për administrimin dhe menaxhimin e godinave. Këto godina nuk janë në dispozicion për depozitimin të materialeve të kujdo institucionit qofshin. Bashkia e Shkodrës i kërkon policisë së shtetit dhe zyrtarëve të KQZ-s për çdo kërkesë që mund të kenë për mësipër, t'i drejtohen me shkresë institucionit të bashkisë Shkodër. Edhe në Lirë kanë mbërritur materiale zgjedhore në KZZ numër 12 dhe 13. Ato janë sjellë me mjetet e ushtrisë shoqëruar dhe nga forca speciale të policisë, ndërsa ka patur përplasje me policinë bashkiake, e cila ka kërkuar largimin e bazës materiale. Shef, kemi ardhur për të verifikuar për këto ambientet a janë liruar jo, dhe komunikojmë me ndonjë përfaqësues të KZZ-s numër 13. A ka përfaqësues të KZZ-s këtu që ne të kontaktojmë me ta? Prisni këtu se do të kthejmë një përgjigje. Përshëndetje, si kaluan? Zoti Ermal, mirë je? Jam shefi i policisë bashkiake Leonard Palaj. Oh, para ti. Mirë, si kalon ti? Mirë je? Kemi ardhur te KZZ për me kontaktu me ty, po na thanë se nuk je. Si, unë kam marrë ndërhyrje sipër për KZZ, e ka 2 ditë. Nuk jeni, nuk jeti i mangë kryetari KZZ, ke dhënë ndërheqjen? Okej. Pavarësisht djegjes së KZZ-ve në Kukës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë zëvendësimin e ambienteve dhe ka dërguar me mjetet e ushtrisë shoqëruar dhe nga policia materiale zgjedhore të 30 qershorit. Kështu baza materiale ka mbritur në KZZ numër 11 e ndodhet në godinën e prefekturës së Qarkut, e cila prej një jave ruhet nga forcat e policisë. Bashkitë e djatha në qarkun e Dibrës pas zjarrit dhe flakës së KZZ-ve disa ditë më parë nuk kanë lejuar të pranojnë materiale zgjedhore të mbritura ditën e djeshme në KZZ numër 17, e cila ishte përcaktuar në bibliotekën e qytetit, konkretisht në bashkinë e Klosit. Ato janë vendosur në një ambient privat, magazin. Sipas nën kryetarit të KZZ-s Jetmir Dedolli, grupi punës po merret me sistemimin e bazës materiale dhe ditën e shtunë do të shpërndahen në qendrat e votimit. Baza materiale ka ardhur e gjitha, si shikoni dhe grupi punës është përgatitur bazë materiale për shpërndarje. Deri tani situata është shumë e qetë. S'kemi pas asnjë problem. Shpresoj që të vazhdojmë deri në fund kështu. Vendomrimi i votave ka qenë ambient privat dhe vazhdon të jetë ambient privat. Në orën 16 të ditës së djeshme deri në orët e vona të natës kanë mbritur materiale zgjedhore dhe fletet e votimit në dy KZZ në Kamës. Forcat e shumta policia janë vënë në gatishmëri për ruajtjen e tyre. Situata paraqitet e qetë edhe pse kryebashkiaku Xhelal Nziu bëri ultimatum një ditë më parë për lirimin e KZZ 27 në shkollën Ibrahim Rugova dhe KZZ 28 në shkollën Isa Boletini. Në Kavaj, pas përplasjeve të militantëve të PD dhe LSI me polici në disa KZZ, një tjetër plan duket se po vihet në zbatim për 30 qershorin. Mësohet se Eris Xhihani, drejtori i arsimit parashkollor në varësi të bashkisë Kavaj, ka marrë çelësat e shkollës nga rojet për të mos lejuar materiale zgjedhore të futen brenda tyre. Urdhri i lëshuar është të ndërrohen drynët e portave dhe askush të mos lejohet të hyjë brenda për të futur bazën materiale.